Ishkrynë Gozatorja e Kosovës në dialogun me Serbinë ditë Tahiri ka shkruar në Facebook se qeveria nuk ka asnjë strategji në bisedime. Tahiri e kritikoi qeverinë e Kosovës që si sta u kthye në dialog pa undëshkuar Serbia. Qeveria jo nuk u dhehesh por vetëm raporton për sulmin e Bajs. Asnjë strategji nuk ka, madje BE-ja bëri një veprim. Hoqi ndërmjetësim dhe vuri tre liderë europian. Serbia nuk u ndëshkua, ndërsa këtë javë qeveria merret me pjesë në dialog pa undëshkuar Serbia. Jos Osmani dhe Glauko Njusa kishin deklaruar mosgatishmërinë e Kosovës për të kthyer si zakonisht në dialogun me Serbinë pas sulmit të 24 shtatorit, ndërkohë që kryeministri Albin Kurti u deshte rikthehet në proces. Sanksionet ndaj Serbisë fillimisht më pas mund të diskutojmë, thot presidenti. Dialogun tani është më e rëndë, shprehet kryeparlamentari, por Shqipëria e konsideron një etike dhe urgjente kthimin në dialog, ashtu si edhe Gjermania. Edhe pas sulmit të 24 shtatorit në Bruksel, patën thënë se nuk ka asnjë rrugë tjetër pos kthimit në dialog.